Heshtja nuk mund të mbuloj përgjegjësinë që qeveria ka ndaj qytetarëve. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës Eno Bozdo shpreh shqetësimin për mungesën e një përgjigje për letrën që Kryebashkiaku Basha në muajin dhjetor i dërgoi Ministrisë së Transporteve, duke e propozuar alternativa në mënyrë që çmimi i biletës për qytetarët që udhtojnë me linjat e autobusëve urban të mos rritet, por edhe operatorët të dalin nga vështirësitë ekonomike. Deri më sot nuk ka asnjë përgjigje nga ana e qeverisë, e cila vazhdon të fshihet me gjithçfarë justifikimesh apo duke nxjerr gjithçfarë specialistësh, të cilët janë të paaft të japin një përgjigje definitive për këtë çështje kaq të ndjeshme për qytetin dhe qytetarët e Tiranës. Subvencion për kategoritë që sipas ligjit përfitojnë udhtim falas, ulja e TVSH-s për transportin publik, heqja e aksizës së naftës, ndryshim legjislacioni për emetimin e biletave elektronike dhe atyre shumë përdorimshë. Këto janë disa nga sugjerimet e Bashkisë së Tiranës. Bashkia e Tiranës i kërkon publikisht qeverisë të ndërmarrë vendimin e duhur, që në këtë rast është një dhe vetëm një: subvencionimi i operatorëve të transportit publik dhe jo rritja e mëtejshme e kostos së jetesës për qytetarët, të cilët, siç jemi të gjithë dëshmitar, veçanërisht në muajt e fundit, po përballen çdo ditë me rritje të çmimeve dhe me rritje të kostos së jetesës. Heshtja nuk mund të mbulojë përgjegjësinë që qeveria ka ndaj qytetarëve. Duke se rritja e çmimit të biletës së udhtimit ndonë se jo 70 lek, por 50 lek, është alternativa më e mundshme për të miratuar nga qeveria, ndërkohë që Ministria e Financave ka hedhur poshtë mundësinë e heqjes së akcizës për naftën apo rimbursimin e TVSH-s për transportin publik.